Shkyqja e bërçlinjeve ishte cak i kompanisë rajonale të ujësielësit Prishtina gjatë se mërkurës. Kjo kompani fillimisht të realizoj shkyqjen e bërçlinjeve me borçe mbi 2000 euro në Graçanicë. Por shkyqje pati edhe për kyqësit ilegal. Pas Graçanicës, shkyqjet u bën edhe në fshatin Lapnasel. Aty nuk mungoj as tentimi për pengim ndaj zyrtareve të ujësielësit të cilet po realizonin shkyqjet. Por edhe aty shkyqja u realizua me sukses. Nga KRU Prishtina dhan detaje sa i përket këtij aksioni. Kompania rajonale ujësielësit Prishtina dhe gjatë ditës së sotme, si ditëve paraprake, ka vazhduar aksionin në zonën e shërbimit. Sot jemi në komunën e Graçanicës për të shkyqur nga shërbimet e furnizimit me ujë të pishëm të gjitha ata konsumatorë që kanë borxhe të papaguara ndaj shërbimeve të ujit dhe atyre që kanë kyqje ilegale. Nga KRU Prishtina thanë se aksioni nuk do të ndalet dhe do të vazhdoj edhe në qytetet të tjera të vendit.